Mani Akil, përshëndetje. Përshëndetje. Si parashikohet moti gjatë kësaj jave? Në fakt, edhe pse fillim java do të si moti qëndrueshëm, pritet që mes java dhe në vijim të kemi paqëndrueshmëri të kushteve të motit, duke bërë që të kemi prezencë të vranësirave dhe të rreshjeve të shiut në territorin shqiptar. Pra do të vazhdojmë të sërish të kemi rreshje shiu edhe në fund të prillit, edhe në fillim të majit, apo të jenë pak ditë? Në fakt, pritet që muaj prill të mbyllet me rreshje shiu, të cila do të jenë më të dukshme në zonat veriore dhe zonat pjesëri zonat qendrore, po ashtu duke qenë se kemi dhe prezencë të rreshjeve të shiut dhe të kemi dhe rënje të vlerave termike, duke bërë që ato të shënojnë deri në 22 gradë Celsius në vlerat maksimale për gjatë ultësirës perëndimore. Po ashtu dhe fillim maj pritet që të kemi prezencë të rreshjeve të shiut dhe vranësirave, por që do të jenë rreshje të karakterit lokal. Pra nuk është se pritet që të kemi përfshirje të gjithë territorit. Mirë, ndalemi konkretisht duke filluar që nga dita e sotme, që nga hëna, si do të jetë moti sot? Po, në fakt moti sot ka filluar me kthjellime, do të mbetet në pjesën më të madhe të territorit në mbizotërimin e motit të kthjellë, por në zonat malore dhe në zonat lindore pritet të kemi prezencë të vranësirave gjatë pasdites dhe rreshje të pakta. Do të kemi pra prezencë të pakta të rreshjeve të shiut gjatë ditës së sotme, por që do të mbetet në zonat malore dhe ato lindore. Po e marta? Po ashtu e marta pritet të jetë kryesisht me kthjellime, edhe pse do të kemi prezencë më të dukshme të vranësirave gjatë orëve të pasdites dhe në vijim, duke bërë që në orët e mbrëmjes të kemi dhe së shfaqjen e sërish të rreshjeve të pakta të shiut. Sërish në zonat malore apo zgjerohet harta? Jo, sërish të martë mbeten kryesisht në zonat malore dhe zonat lindore. Ka ulje të temperaturave gjatë këtyre ditëve? Në fakt, ditën e sotme dhe ditën e nesërme, vlerat do të luhate nga 5 gradë Celsius vlerat minimale deri në 25 gradë Celsius vlerat maksimale. Edhe gjatë ditës së sotme, edhe gjatë ditës së nesërme. Edhe pse ditën e nesërme këtë kemi një ide të lehtë të vlerave termike në vlerat minimale. E kuptoj. Mirë, nëse shkojmë më pas tek mërkura? Në fakt, e mërkura dhe e intja janë dy ditët të cilat na sjellin edhe prezencë më të dukshme të vranësirave dhe të rreshjeve të shiut, të cilat do të përfshijnë pothuajse gjithë territorin e vendit, ku më të dukshme këto rreshje shiu do të mbeten në zonat veriore dhe pjesërisht ato qendrore. Më të pakta rreshje do të mbeten në zonat jugore të territorit shqiptar. Do të vazhdojmë me rreshje dhe ejnte? Po, pritet që dhe prezencë të pakta të rreshjeve, nuk pritet të kemi të njëjtin intensitet që do të kemi gjatë ditës mërkurë, por që do të jetë do të jem prezente sërish të rreshjet e shiut në territorin shqiptar. Temperaturat gjatë këtyre ditëve të mërkurë të ejnte? Po, duke qenë se kemi prezencë dhe të rreshjeve të shiut, do të sillim dhe rënje të vlerave termike, si në ato minimale dhe në ato maksimale, ku pritet që vlerat minimale të shkojnë nga 3 deri në 4 gradë Celsius, ndërsa vlerat maksimale do të zbresin deri në 21-22 gradë Celsius. Më të ndjeshme kjo rënje dhe rënje do të jetë gjatë ditës së enjte, sidomos vlerat e mëngjesit pa të kenë një rënje më të ndjeshme gjatë ditës së enjte. E kuptoj. Më pas, nëse afrohemi drejt fundjavës, se premtja është tunë e diela? Në fakt, duke filluar nga dita e premte, do të kemi një përmirësim të kushteve të motit, edhe pse do të kemi prezencë të pak të sërish të vranësirave, do të kemi ku më të dukshme këto sërish mbeten në zonat malore të territorit shqiptar, por që kryesisht do të kemi dominim të motit të kthjellët. Ndërsa për sa i përket vlerave termike, pritet që duke filluar nga mesdita e ditës së premte të kemi dhe rritje graduale të vlerave termike, si në vlerat minimale dhe në ato maksimale. Por më e ndjeshme kjo rritje e vlerave termike do të jetë gjatë ditës së diel. Gjatë ditës së diel, do të jenë temperaturat më të larta. Amir, Akil, bëjmë dot një parashikim afërsisht për majin, meqense gjatë kësaj jave futemi në një muaj të ri. Është edhe muaj fundit i pranverës. Si do të jenë afërsisht temperaturat, koha, presim një muaj me kthjellime, me vranësira, si do të jetë afërsisht? Në fakt, muaj i majit pritet që të jetë kryesisht me kthjellime, edhe pse nuk do të mungojnë episode të shkurtra me rreshje shiu, të cilat do të jenë 2 deri në 3 ditë. Në momentet që do të kemi prezencë të vranësirave dhe të rreshjeve të shiut në territorin shqiptar, pritet që dhe vlerat termike të kenë një luhatje të tyre, duke bërë që të kenë një rënje të tyre graduale.
gjatë këtij muaji në fakt do të vihet edhe luhatja e shpeshtë e vlerave termike. Që të kemi ditë të freskëta, por po ashtu do të kemi ditë të cilat do të shkojnë deri në 30 gradë Celsius vlera termike, vlerat maksimale. Okej, pra do të kemi edhe ditën nxehta për plazh nëse do të na lejohet të bëjmë plazh. Mirë, Akil, unë të falenderoj për të gjitha informacionet e transmetuara në këtë lidhje me Skype. Uroj një ditë sa më të mbarë, do të takojmë sërish të hënën e ardhshme. Faleminderit. Faleminderit, kemi qenë me Akil Osmanin, meteorolog pranë Meteoal, për të bërë parashikimin edhe për këtë javë. Deri nga entja do të kemi motë e cili do të jetë i paqëndrueshëm edhe me vranësira, më pas nga e premtja e deri në ditën e diel, pra deri në fund javë, do të kemi një motë të qëndrueshëm me temperaturat të cilat do të vinë duke u rritur. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për emisionin 7:05 edhe për ditën e sotme, për këtë ditë hënë datë 27 prill. Bashkë ndahemi këtu, ju do të jeni pas pak me Olën edhe me Krenarin në rubrikën Pa Recetë. Takohemi sërish nesër në orën 7:05, atëherë kalofshi një ditë sa më të bukur edhe sa më shumë kujdes.